Les Albanais, dans ce contexte, ils ont souffert beaucoup plus tragiquement que les autres. Pour des raisons historiques, connues, il fallait qu'au moyen de guerre en face, ils leur répondent par des moyens culturels. Dans cette guerre, ils n'étaient pas du tout égaux, très inégaux. Et ici, bien sûr, il faut expliquer et mentionner les sphères et les conjonctures politiques que vous faites allusion. Ici. En tant qu'écrivain, je vous dis que les Albanais n'ont pas écrit de mémorandum et des livres pour des génocides envers d'autres peuples, comme ont fait d'autres peuples. Les Albanais, au moyen de guerre en face, ont répondu avec de la création et de la littérature. Je ne veux pas lier à mon œuvre et avec la personnalité de John Kazazit. Parce que ça voudrait dire que je vais expliquer mon œuvre. En tant qu'auteur, je ne souhaiterais pas le faire. Mais puisque vous avez posé cette question, je voudrais dire que John Nicol Kazazi est une réponse en face à des moyens de guerre que les autres ont utilisés envers les Albanais. Après, il y a un contexte historique et qui a continué jusqu'au ce dernier temps. Et cela a duré jusqu'au moment où la communauté internationale a dû intervenir afin d'arrêter cette histoire, cette situation où les Albanais ne pouvaient pas répondre aux moyens de guerre, à part avec des créations culturelles et littéraires. Vous avez mentionné qu'au Serbe, depuis le Moyen-Âge, il y a eu une sorte d'injustice qui a été faite parce qu'ils avaient des monastères et des monastères et d'autres biens. Personne ne conteste que les Serbes sont de la religion orthodoxe. Chrétien. Mais une chose doit être su par les Serbes. Mais une chose doit être su historiquement par les autres et par les Serbes, que la chrétienté est venue dans les Balkans au IIIe siècle. A ramené la Bible en Dardani au IIIe siècle. Depuis ce temps, les Albanais sont chrétiens. 7 siècles après, les Slaves ont pris la chrétienté. Et cela a été accepté au XIe siècle, les Slaves ont accepté la chrétienté de la Russie. Je voulais vous dire, monsieur, que 7 siècles séparent Je voulais vous dire, monsieur, que 7 siècles séparent la chrétienté des Albanais de la chrétienté des Serbes.
kultet e tyre, manastiret e tyre, se gjithë tjerë, dhe kanë një kontribut edhe në historinë e Bizantit. Pendant ces 7 siècles de chrétienté, les Albanais ont eu leur culte, leur monastère, et ont contribué même à la culture byzantine. Vetë Konstantini i parë, i cili ka zyrtarizuar krishterimin, Et même Constantin Ier qui a officialisé la në shekullin chrétienté 5 ai është Ilir Dardanas. au 5e siècle est un Illyrien, un Dardanien. Deri Justini. Le contexte entre les Albanais et les Français, Desh të them se historikisht shqiptarët, kultura shqiptare ka qenë gjithnjë kështu me një synim ka Franca dhe ka qytetënimi perëndimor. je voulais vous dire que historiquement, la culture albanaise a été attendue vers la culture française et vers la culture de l'Europe de l'Ouest. Kjo ka dhe arsye të veta shumë drejt pas drejta, sepse Franca ka qenë një qytetënim shumë i rëndësishëm dhe nga aspektin kulturor, po edhe politik, dhe se rinjtja kombëtare shqiptare jo rastisht përcentrimin e parë në planin intelektual dhe politik e ka bërë ka Franca dhe ka gjuha franceze. Ceci est dû à plusieurs raisons, parce que la culture française a été un exemple pour la Renaissance albanaise et que la France a été un exemple pour le renouveau, pour plein de renouveau. Nuk mund të ka përcej faktin sepse edhe veprat e para të letërsisë shqipe në kontekst me kulturën evropiane janë shkruar në gjuhën franceze dhe na kemi këtu, do ta them, veprën e Vaso Pashës, një rilindase shumë të rëndësishëm, është përkthyer në gjuhën franceze, ka qenë një vepër Bardhat e Malit, por poshtë është një manifest i tij politik në vitin 1835, që është drejtuar Francës dhe opinionit francez. Je peux déjà vous citer un exemple de cette situation. Une des premières œuvres albanaises qui a été écrite en langue française. Il s'agit de l'œuvre de Pashko Vasa, dont le nom est Bardha e Temalit. Bardha e Temalit. Bardha de Temal. Et également un manifeste politique. Et donc cette œuvre a été faite d'abord en langue française. Veprën e tij Bardha e Temalit që është shkruar në gjuhën franceze, sepse dimensioni intelektual dhe kulturor i letërsisë shqipe pikërisht ka filluar në gjuhën franceze dhe kjo poshtë ka pasur një rëndësi shumë të madhe për të treguar përcaktimin perëndimor dhe nga qytetënimi evropian i shqiptarëve në kohën e krizës lindore tutje. Ce n'est pas par hasard que j'ai mentionné cette œuvre de Pashko Vasa, parce que c'était un signe de direction vers cette culture française. Nuk do ta zgjas më shumë, po do t'ju them edhe 2-3 fjalë rreth kësaj çështje që të ndërlidhen me pyetjen që bëri zotri Marashi. Edhe në kontinuitet. Do të thotë edhe para luftës së parë botërore, gjatë luftës së parë botërore, mas luftës së parë botërore, edhe veçmas të ngjarjet që kanë sjellë deri te pavarësia e Kosovës, intelektualët shqiptar kanë qenë jashtëzakonisht lidhur me kulturën dhe me qytetërimin francez, po i cili në një farë mënyrë ka qenë edhe inspirues. Je ne vais pas continuer. Ta them me këtë rast sepse edhe doktor Ibrahim Rugova, i cili është një person shumë i rëndësishëm i lëvizjes shtetërormose të shqiptarëve, një ndër politikajt më të mëdhenj, sipas menimit tim, shqiptar të shekullit kalu, formimin e tij intelektual dhe politik e ka marrë në Francë. Je voudrais ici mentionner comme exemple Ibrahim Rugova, qui est d'après moi le plus grand politicien du XXe siècle kosovar. Sa formation politique qui a eu sa formation politique en France. Kjo pra sa i përket një intermesos historike, tash desha të ndërlidhen me pyetjen që zotëria e bëri të Malit që është në gjuhën franceze, sepse dimensioni intelektual dhe kulturor i letërsisë shqipe pikërisht ka filluar në gjuhën franceze dhe kjo poshtë ka pasur një rëndësi shumë të madhe për të treguar përcaktimin perëndimor dhe nga qytetënimi evropian i shqiptarëve në kohën e krizës lindore tutje.
Ce n'est pas par hasard que j'ai mentionné cette œuvre de Pachkovassa, parce que c'était un signe de direction vers cette culture française. Nuk do ta zgjasë më shumë, po do t'ju them edhe 2-3 fjalë rreth kësaj çështje që të lidhen me pyetjen që bëri zotri Marashi. Edhe në kontinuitet. Do të thotë edhe para luftës së parë botërore, gjatë luftës së parë botërore, mas luftës së parë botërore, edhe veçmas të ngjarjet që kanë sjellë deri te pavarësia e Kosovës, intelektualët shqiptar kanë qenë jashtëzakonisht lidhur me kulturën dhe me qytetërimin francez, po i cili në një farë mënyrë ka qenë edhe inspirues. Je ne vais pas continuer. Ta them me këtë rast sepse edhe doktor Ibrahim Rugova, i cili është një person shumë i rëndësishëm i lëvizjes shtetërormose të shqiptarëve, një ndër politikajt më të mëdhenj, sipas mendimit tim, shqiptar të shekullit kaluar, formimin e tij intelektual dhe politik e ka marrë në Francë. Je voudrais ici mentionner comme exemple Ibrahim Rugova, qui est d'après moi le plus grand politicien du XXe siècle kosovar. Sa formation politique qui a eu sa formation politique en France. Kjo pasaj përket një intermesos historike, tash desha të ndërlidhen me pyetjen që zotëria e bëri rreth luftës edhe asaj që shkrimtarët shqiptarë kështu shohin. Është një maksim kështu që thuhet se në dashuri dhe në luftë gjithë kanë drejt. Je voudrais ici donc commencer à répondre à la question en citant une maxime qui est tout le monde a raison. Tout le monde a raison. Me që na në Ballkan ma pak kemi pas dashuri, por gjithmonë ka pas luftë. Puisque nous dans les Balkans nous avons eu toujours moins d'amour, mais souvent on a eu la guerre. Atëherë gjithsesi se është dashur edhe krijuesit edhe ta marrë të nështror kësaj maksime dhe dashurinë ta shikojnë si luftë dhe luftën si dashuri. Et que donc forcément les créateurs ont dû donc se soumettre à cette maxime et donc considérer l'amour un peu comme une guerre et la guerre comme l'amour. Është një situatë absurde kur njeriu duhet mësohet se dashuria të jetë luftë, lufta dashuri për këtë realitetet ballkanike. C'est une situation absurde d'apprendre que la guerre c'est l'amour et l'amour c'est la guerre, mais ceci est la réalité balkanique. Dhe shkrimtar shqiptar është dashur të nështrohen kësaj fatkesie, mund thuhet këtij mallkimi. Et donc les écrivains albanais ont dû donc se soumettre à cette malédiction. Unë mendoj se kjo nuk ka qenë gjithashtu ndjenje e këndshme, por e domosdoshme